përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi në misionin ton të radhës i produktiv. Sot do të flasim për temën studimet studimeve postdiplomike dhe produktiviteti si zakonisht së bashku me Hoxhën e nderuar Muhamet Dërmaku. Hoxhë mirë se erdhët. Mirë se jeni. Faleminderit. Hoxhë fillimisht a mund të na thoni se cila është rëndësia e këtyre studimeve? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man Në përgjësi sistemi i arsimimit nuk lidhet me diçka që ka të bëjë me renditjen fetare, këtë që oh. e kemi sot në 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 botën në përgjithësi. Dhe jo rastësisht pra edhe e tërë bota islame është nënshtruar një sistemi që mund ta quajmë unik pra që shkolla të ndahen në e, arsimi para universitar dhe arsimi universitar, pastaj se si cilë i ketë ciklet e veta të shkollimit dhe këto së oh. thuj se jenë bërë unike dhe jenë në gjithë botën, kështu që studimet e tila pra a, konsiderohen si studimet që janë pas përfundimit të profilizimit pra të një fakulteti që e quajmë ne, e, që një studius në fakt nëse dëshiran që me profilin e ti, me degen që ka zedhë, të merët në njërë më të thelluar e pastaj nga drejtimi që aji ka studiuar të merë një profil edhe më të degzuar, që aty të bët një ekspert më i veçant, e, i fushës, pra kjo është qështja me studimet postdiplomike, të cilat të ndrejten, kohë me kohë kanë derivuar dhe kanë ecur e etsure, kanë ndryshuar nga, nga periuda kohore në periuda tjetër kohore, sepse në të kaluar e njerëzit kanë pas më pak përgaditje pra akademike, e tashmë kur rritët numri i studiuzve në përgjësi, numri i studentve në përgjësi, atëherë i bje se rritët edhe numri i studentve dhe studiuzve post-diplomik edhe në këtë drejtim. Po, Hoxha, është e obligua shumë kë nivelli studimeve për gjdo student që, që përfondon në studime themelore? Në fakt, vetë arsimi, si që e dini në shumë vendet të botës, ndohët në atë që është primar, obligativë, po. E, që në shumë vende është arsimi fillor, e tekne në Kosovë i tilë është me legjë akoma dhe arsimi mesëm i ullë që quatë është në këtë ciklin e ripra dhe në klasën e nëndë. Nga klasa 10 pra që është shkolla e mesme e lartë, në disa vende është edhe kjo obligative, pra që gjdo fëmi, gjdo qytetar duhet të gëzaj këtë të drejtë dhe duhet të ketë mundësin të regjistrojtë në ndënjët drejtim, në shkollën e mesme të lartë, në disa vend. Në disa vendet tjera kjo, edhe në Kosovë me atë që unë e di, akoma nuk është ndryshe me leqë, pra kjo është i takon vulletit të fëmijës dhe prindit. Edhe pse në shumicë absolutet rasteve nuk kemi që dikush e ka privu fëmijën e vetë, ndoshta nga kërështë, nivel i shkollimit. Mirë përsa i përket studimeve në përgjësi, ose arsimit universitar, ajo krejt është fakultativ, krejt është zedhor, pra njerëzit nuk e kanë obligim asë ta kryin fakultetin, por e, n, disa e kanë kan shprej dhe kanë thënë kështu, e, ose të kesh lëpatën, të kesh e, e, sëpatën, të kesh e, shkopin e, e E, bujkut ose të bariut me vete ose të kesh një shkollim që e, ndoshta të njëjtat mund ti bësh në fusha të caktuara por ti bësh si ekspert dhe nga zyra ose që shtuhet me tesha të lame oh. e, e, të njashme. Pra, e, fakultetin në përgjësi ose studimet e larta e, ndihmoj njerën që të ketë një profilizim dhe të, të jetë një, një fush të caktuar ekspert i përgjëshum i, i asaj fushë. Kështu që edhe kjo është në dëshirën e njerëzve. shumë, pra, edhe në vendet e punës gradohen edhe me paga dallohen njerëzit në bazë të shkollimit që kanë, nëse kërkohet një gjë e tillë, natyrisht. Pra, se më ndryshe do të di të punoj një më i shkolluar ose që ka studime të lartë dhe se sa tjetëri që nuk e ka ato studime. Por është fjallë gjithmonë të vendet ku kërkohet, sepse ka vend që, si që i themin të jetë teknik ose ndihmës ose asistent i, një punëtorit a zëmë në moratori ose në ndërtim ose në fushat të tjera, pra nuk do me thonë sa i po ishte me fakultet, do të kishte pagën më të lartë. Mirë po, mërë të azëm të veturat, diagnostifikimi i, oh. i, i defektit nuk është që gjdo mi është rëshë në të bëj. Mirë po, nëse diagnostifikimi për shamë një defektit ka ndodhë dhe është i sakt, atër është më letë që të bëhet kjo pjesa tjetë, pra që të implementohet respektivisht i thuhet heke këtë pjesë në rëjë dhe vendose këtë jetën që këtë mund të abëj një teknik i cili e, o pati shkollë të lartë të përfunduar për në këtë rast fakultet o të po të ishte me shkollë të mesme nuk është se e, puna ati kërkon dishme te për se sa eksperiencen në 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 e, aspektin praktik të, të asajve primtarije. Me fjallë tjera, pra, ati mund të mos i rritet paga, por këti diagnostifikusit, po, dhe kë mund të kërkohet që tjetë një ekspert i cili mund të kjetë edhe shkollë, një nga fusha masineris ka, ka përfunduar dhe, dhe, mund të kjetë edhe specializimet të tjera, se do mos pra kur janë, kur ma, pasi për menda veturat, po. Turat, mund të kjetë edhe degzime, pra është ekspert i Mercedesit, i Audis, i Faves, i mazës i Mitsubishi të të nxashme dhe me fjallë tjera është më i profilizuar në këtë drejtim. E tash, kur jemi të studimet e larta, a janë obligative, nuk janë obligative, dhe mm -hmm. thënë të drejten nuk du të ndihet si cili shkolar i fakultetit, si cili një intelektual që përfundon një fakultet, nuk du të ndihet i obliguar që edhe të kryjë studimet larta, të magjistrojës të doktorej e, sepse e, varsisht për natyrën e, e punës, por e, mund të ndodhë që ajë krynë studime, që i bjenë shpenzën, shpenzime nuk është në pytje ajë bën ajë apo i ka me bursë, ajë bën familja ti apo i bën dikush tjetër, pra studime të larta kushtojnë. Dhe nëse ajë pra, e, po e marrë një shemë shumë të thjeshtë, ajë ka sënim që të bëhet mësues në shkollën filore, dhe thotë duat të doktorejnë në pedagogji, i themi se nuk të vynë asgjë doktoratura jote, të desa ke ambicje të punës, nuk them se nuk të ndihmojnë, nuk them se studimet e larta ose post-diplomike nuk të bëjnë të jeshë më jafë në detyrë, por nuk ke nevoj që të bëhet a i shpenzim për atë vend pune. Ose po e marrë shemën në profileve tona, kur fatkesish pun të atënë në këtë rast, edhe tek hoqëllarët, e kemi tash këto profilizime në të kaluarën djetarët e mlej, nuk kanë kry shkollë fillore të mes me fakultet, magistratur e doktoratur, por e, ata me atë anën të quaj të i gjazeteve, kur djetari i ka thënë student në zënsit të ti, se ti tash me je jaftë të apëshkë të punë, ja ka dhënë i gjazetin, atëra i ka qenë a i diplomuari, por shtërot pyte i a thuvi qëfar në nivelli ka qenë a i tash ta Buhariu nuk ka qenë doktor i hadithit, por nuk kontestohet e, doktoratura ti dhe e, fusha e, akademike e ti e lartë. Ata kanë qenë të rrethuar hotë, sigurisht edhe nga libra, dhe atë në se jonë nga fakulteti. E, po, por, të themë se po. nëse do t'i përkëthenim sot me profile shkencore, ndoshta do të nëshmoshin personat me profilet. Sepse nuk mund të jetë edhe Buhariu, doktor i hadithit, edhe x, që mund y, kemi, në sot për shkak të studiuzave të kësaj fushë. Edhe ai që ka qenë hafiz, ata në fakt i kanë pas ato grada, të cilat vazhdojnë të jenë të njohur në hadith, ë do thotë të të jetë hujja, të jetë pa hafiz, muhaddith, musnid të ngjashme, pra janë janë fusha ose shkallë gradat që ekzistojnë brenda kësaj fushë, por që sot për shkak nuk i jepet dikujt kjo fushë. I thotë është doktor i dhe nuk thotë është musnid ose nuk thuhet se është hafil, ose është muhaddith ose të ngjashëm. Me fjalë tjera, ë nëse nëse edhe hoxhallar pra kryen studime të larta dhe kur e pyet njërin se çfarë dëshiron të bësh, thotë se dua të jem imam e, ndoshta po i them në fshatin e tij po. ose në xhaminë e, e lagjës në qytet ku jeton. Me fjalë tjera, çfarë të duhen studimet për këtë nivel? Nuk ka nevojë që të bëhet ky shpenzim, as familjor, as shojoror në do variant. Po që ndjekja e një rrugë të tillë të studimeve ana bën më për në karrierë. Po patjetër, patjetër sepse njerëzit e tillë do të duhet të ishin më të rrallë. Sikur kështu në jetë mund ta marrëm shembullin. ë nëse në një klasë të shkollës së mesme janë 30 maturant, jo që të gjithë do të jenë të deng për të regjistruar fakultetet. Ose, e, këtu mund të, të kemi ndështë nga një herë dhe, në një farë e, mos pajtimi të loj i, i, fakult, i, i shkollës së mesme. Po, merë të shkolla mm. filore, dhe se tri në zënës të shkollës së mesme të lartë, klasës nëndë, janë e, që po e krynë, janë semi maturantë, jo të gjithë duhet të profilizohen në gjimnaze, në gjimnaze natyrore, të cilat me domos çojnë drejt përfundimit të studimeve të larta. Pra, disa prej tyre do të ishin të denjë që t'jen e, në shkolla teknike, disa të tjerë mund t'jen të dhënë pas gjuhve, gjuhve të huje, pra në gjimnaz shëshëror, dhe njëherë ka pas edhe emrin gjimnazit gjuhësor, dikush tjetër mund t'jetë nga shkencat naturore me i dhenë, dikush tjetër në profile, por shamullë cikur që është në fushën e arteve, shkon në shkollën e muzikës, ose a i tjetër e diku tjetër, me fjalë tjera, jo që të duhet të diplomojnë. E tash, nëse marim po, po këtë shifër, nëse kanë diplomuar oh. e, 200 studentë, në fushën e caktumë në juridik të azëm, mm -hmm. jo që gjithë duhet të mendojnë të bënë doktorat të e, fushës e, për kace, pra e, edhe nëse i zedhin profilet e tyre. Sepse e, në vendet e punës që kërkohën ata të punojnë, më tepër janë e, në gjukata, mm -hmm qoftë përra në sistemin e drejtësistët të më, qoftë në prokurori, qoftë në gjokata, qoftë edhe si avokat. E, asë njëri për këtyre nuk ju duhen studimet e larta. Ata duhet të kryhin provimin e, e jurisprudences e, me cilin provim aftësohen për të kryhin njërën për këtyre tëri detyreve. Pra, ose të bëhen prokuror e, të shtetit, ose të bëhen gjokatës, ose të bëhen avokat. E pra pak këtë provim nuk mund të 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 kaloj. Por doktoratura atyre nuk mund t'ju kryej punë. Pra mund të ketë profesor universitar, që është nga fusha e drejtësisë, por ai nuk mund të ushtroj punën e avokatit, nëse don ta bëj kët privatisht. E, ka disa vende, disa shtete kanë që nëse dikush doktoron ose në mënyrë automatike ushtron mësim dhënje, pra bëhet edhe e, jo vetëm ligjërues, por e merr edhe epitetin edhe edhe të niveleve jo vetëm shkencore por edhe akademike të thirrjeve shkencore e të ngjashme, pra mund të kalojnë në mënyrë automatike dhe të marrin edhe të drejtën për të drejten, qenë avokat, por i bie sigurisht kanë kaluar të edhe edhe nëse nuk janë nënshtruar. Sidoqë të thiet pra ë thjesht studimet e, post diplomike e kërkohen që dikush të merret me studim të fushës, me profilizim të ngushtë që nesër të jetë e aftë që detajet asaj fushet tja të ja transmetoj studentëve të tij, të cilët do të bëhen ekspertë të përgjithshëm të fushës. Ose ë nuk është vetëm si nuk është vetëm puna në në për universitetet dhe kolegje, por edhe në fusha të tjera. Për shembull mund të ketë institute shkencore cilët me ligj, për shkakun kërkohet që ta themelojnë tre doktorat, doktor shkencash. Që i bie se institutet shkencore nuk janë thjesht nga njerëzit që kanë afinitet për të bërë shkencë, edhe nëse janë të aftë, nëse ata nuk janë vërtetuar se mund të abe një gjithë të tjilë, pra që i bie se e, kanë dhënë një provim para pra janë provuar para dhe kanë dhënë e, materialin e tyre, përgaditjen e tyre, temen e tyre, e kanë brojt me dignitet dhe sukses, dhe tek atëherë ata mund të jenë të aftë që të punojnë dhe të nxjerrin pastaj punime të tjera shkencore nga lëmi të ndryshme. Ashtu më tepër pra e, kur ka profesione të caktuara që profesionalizmi i tyre është në për laboratorë e kretë. Pra, më pak ati i kërkohet që tjetë profesor universitar, e, më shumë i kërkohet që tjetë në, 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 në zyre të mbyllur e të njashme. Kësë no. kësoj pra se cili profil për të mos u zhërua shumë. A bë njerin më të avancuar, pa, pa të shimë po. Dhe zatën për këtë arsujet dhe është e nga rendja që sa më shumë të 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 shkollojnë në studime të larta dhe të marrin atë epitetin, sikur thash në atë shembullin, nëse po. ma ka hek lepatën prej dorës fakulteti dhe më ka dhënë një laps ta zëm me një me një gom, atëherë në me studime të larta më ka dhënë edhe një pull ku un mund të jem edhe një farë udhëhesi një departament ose mund të kem pozita edhe më të larta edhe paga më të mira. Ëh, më fal edhe edhe këtë pjesë po. Ne sot në Kosovë bisedojmë për pagën minimale, ku në disa vende të punës kërkohet që të jetë shkollimi i mesëm ose fillor fare, edhe pagat e tilla sillen diku në rreth 300 euro ta zëm. Nëse je punëtor me fakultet ta zëm, je mbi 400 euro. 400 deri në 500 euro që janë edhe pagat e mësimdhënësve në arsim. Ndërka që paga e profesorit rëmjështarë është të dikun 1.500 euro, që do të thëtë është trefishi i këti profesorit të shkollës mes me të azëm ose i jarësimtari. Pra i bje se privilegje e pa tjetër. Pra hodgjë jo thëtë një gradimit i në bën ekspert në fushën tonë, por a mund të themi se në bën edhe më kredibin në në fushën tonë të cilën e studiojmë dhe a mund të jemi më të prirur për zgjidhjen e shumë problemeve shoqërore. Ë po, varësisht për degës dhe fushës, njerëzit kur profilizohen, sidomos në profilet e ngushta, po. janë më të më të aftë që atë profil ta njohin më mirë sepse kanë studiuar më shumë, sidomos për shkak të studimeve të doktoratës, kërkojnë që studiuosi ose doktoranti ai që pretendon ta marr titullin okay. ai duhet të bëjë të, të redish në atë fushë. Nuk është thjesht të bëjm informatash, nuk është plagjatura në fushë të tyre, ajo që mund t'ju ndihmoj, por ata duhet të sjellin një studim që nganjëherë vาร์sish për i fushës, pra ai të teatrit ose ai i filmit, ai okay. i aktrimit, ai mund të të të, të prodhoj një film të caktuar dhe me atë mund ta merr titullin dikush tjetër pra në ndërtimtari mund të projektoj një urr e cila nuk është e zakonshme që nuk do të ta di një inxhinier i caktuar dhe me atë urr për shembull ose me me ndonjë projekt që numërohet gjigant mund të numërohet se e ka mbrojtur dizertacionin doktoraturës që ai më pak no. duhet të sjellë teori por më shumë duhet të të ketë anën praktike, por në fushat të, të caktuar, tazëm në, në të në, fushat e mjekësis, doktor i shkencës nuk është në pytje vetëm të të thuhet doktor shkencës, sepse të gjithë ata që e krymë mjekësien marë në titullën doktor i mjekësis. Mirë po mm. këta që në doktorat të shkencës në mjekësi, do të sjel një, një të re. Por të gjej smundjen e diabetit se si shërohet, se si parandalohet, por shamull, e, që është disë që sot shkenca nuk e nje të gjej për shembull nëse ai kët mund ta bëj do të ishte më e mira. Gjithashtu një një gjë të tillë nuk e bën ai po mund ta bëj një institut ku ai mund të kontribuojë dhe dhe të ketë rolin e tij në këtë drejtim ose smundjen e sidës ose smundje të vdekjeprurse për shkak të diç për kancerin, diç për e dhe të dihet të paktën burimet se çka po e shkaktojnë kët. Të të vjer po. diçka që ë njerëzimi ka dobi dhe a, tema e tij do të ishte ajo që ju hyn në punë vetë shkencëtarëve më njëherë se këtu nuk ka mendje mësi shkencëtarët vetë shërbehen me studimet që janë tema disertacione të mbrojtura në universitete prestigjioze. Sa ka universitete që kriteret e tyre nuk i ulin. Mm. I mbajnë sa më, më të lartë, edhe ti kur e se filani aty ka doktoruar dhe aty ka marr vizën për çën doktor shkencë, dihet se tema e tij sigurisht që është një temë shkencore të cilën e kanë shëshitur ekspertë të fushës dhe ekspertët nga vendet të ndryshme të botës mund të referohen edhe pse këtë personin nuk e njohin këtë doktorin në ri, nuk e njohin, por punimin e ti mund të amarin për bazë dhe mund të shërben me te. Kështu që natyrshëm që njerëzit e, profilizohen dhe djenë më të dobeshëm, po. kur flasin për profile të ngushta, në një që të mos jenë shumë të përgjithë shumë dhe shumë e, shumë jo, jo të theluar në të gjitha fushë. Por hotë shpesh shtrojt se qka duhet të, të shletojmë gjatë kësaj periud ku duhet jetë fokusi i një studentit gjatë këtyre studimëve? Varsisht këto dhe në metodologjin e ulimtimi që këndësor, njerëzit e fushave kanë dhenë o. se si mund të bëhet ulimtimi shkencor në në drejtim të caktuar dhe këtu nuk ka dish të unifikuar sikur përmenda nga shembujt e mëhershëm disa janë që titujt mund t'i arrinë me punë praktike disa janë që duhet të teoritizojnë shumë disa kanë vetëm për të shkruar dhe nuk ka ë dish të bëjnë për shumë, të bëjnë një një fakt historik historiani do të doktoronte në një, një, një fushë për shembull të nxjerrte në pa atë që nuk është del tani e njohur për një periudhë të caktuar, për një popull të caktuar në vend të caktuar edhe në studimet e ti për shamun se çka është cili ishte roli e, i përëndorisë Osmanë në e, në hyrin e islamit e, a ishte me dhun a ishte, pra e bën një studim të til nga se njerëz kanë fol por a e bën me, me matje e, jashtë zakonisht të mirët duke e shletuar arkivat e, e vendeve gjese ku, ku janë të deponuara materialet e tyre dhe duke respektuar atë hierarkin e materialeve se a jenë gojdonat më përpara, a jenë gjërat e arkivuara, a jenë pastaj gjetjet arkeologike e tjera tjera, pra në bas të këtyre dhe vlerësot punimi i, i tyre. Pra ka disa njerës që tërë studimin e tyre kanë teori, ka të tjilë që kanë të përzien mes teorisë dhe praktikës, e ka të tjerë që mund të kenë shumicën absolute praktikë dhe shumë pak teori, hyrje dhe kësaj soi edhe ndan pastaj këta nuk lypet të jenë orator shumë ndoshta mund të jenë ashtu të pyetja në fushat sociale nuk imagjinohet dikush që belbon ta zëm të jetë doktor shkencë jo për faktin se nuk ka të drejtë ta bëj kët o, por e, natyra e punës është që ai më shumë ka për të fol, më shumë ka për të pru shembuj të, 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 të studimet ti në mënyrë të folur dhe zakon shumë këta tipat njerëzë janë, janë ndryshe, por në fushat e shkencës, në shkencat natyrore, për shumë fizicienti e, mund të jetë ekspert dhe, dhe nësë është fare, e, pa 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 një hori të gjuhës në cilën ty të duket sa i doktoron ose ta zëm për shemb Beethoveni bëri e, veprën e tij madhore kur ai në fakt thua se ishte i shurëdhër fare në atë periullë kohërë të moshës që kishte edhe për këtë simfonia ti njëhet si, si, si dishka e veçan që ka rrit një i shurëdhër ta imaginoj, pra nuk e ka orkestruar vetë, por ta imaginoj se si do të dukej dhe në me vonë kur ka dalë në pak ka dalë një vej për shumë madhore që e quajnë muzicientët në të në nuk jemi ekspertë të fushës. Po sigurisht se ka shumë çka për të folur, më pas do të vazhdoj me disa detaje të tjera. Të nderuar shikues, do të shkoputemi më jo dhe më pas do të rikthehemi në studio. Të Do tashmëshim me direktoren në studios për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit ton ku jemi, ku jemi duke folur për temën studimet postdiplomike dhe produktiviteti jemi së bashku me hoxhin e nderuar Muhamet Dermaku. Hoxha, a mund të na thoni se çka uh, kanë prodhuar studimet e tilla në vendin ton ose në përgjithësinë bot? e botës? Në përgjithësinë e botës, po, edhe në vendin ton studimet e tilla në përgjithsi kanë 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 cilë përparim. parim. E, nuk uh, duhet të mohohet kë fakt kë realitet sepse njerëzit kanë filluar që nga nga studios të përgjithshëm të uh, bëhen studios të fushave e, më të veçanta. Pastaj në studimet e tyre më të veçanta kanë sjell për shembull studime të mirë fillta që kanë nxjerrë në, në pa fakte të cilat më, më parë nuk kanë qenë të njohura, qoftë për nga fusha e historisë, qoftë nga fusha e sociologjisë, por uh, me tekste të veçanta këtu edhe në fushat e shkencave natyrore e dhe natyrshëm studimet e tilla i kanë mundsuar shumë njerëzve talentëve po. shqiptarë që për shembull të e, imponohen edhe për botën e civilizuar edhe për botën që në shkencë janë më më përpara neve për faktin se ka bën një studim të mirë, ka bën një hulumtim të të gjallë i cili është pranuar edhe ndërkombëtarisht dhe sidomos ju e dini se sot për shembull për të bërë parasitjen e temës e doktoraturës për të pranuar ti duhet të kesh edhe disa shkrime të publikuar në në për revista prestigjioze dhe shkencore, të cilat mund të jenë në rast të caktuar në Shqip nuk ekzistojnë fare. Dhe ti patjetër duhet të shkruash në gjuhë të huaj. Por këtë edhe sot për shembull doktorantët e ri duhet të njohin gjuhën angleze. Edhe thuajse në çdo profil, ju kërkohet që të kenë një uri të larta të gjuhës angleze, pra jo thjesht të di disk nga shkolla fillore, por të të ketë atë nivelin TOEFL të no. përfunduar me cilin ati të cilin aty pastaj i lejohet që të vazhdojë studimet të larta sikur që i kërkohet edhe për fusha të tjera e nivel. E pra a, që të bëj hulumtim shkencor në gjuhë të tje, të huaj të jetë pra jaftë që të bjetë mëj barabart me botën, dhe kjo sa më shumë që në bën e, të unifikuar me të tjerët, në bën që edhe gara të jetë më ngusht, sepse të tash kur e din, se me një tem të caktuar, në, sidomos nga fushat e shkencave natyrore, që janë unike, pra nuk ka mm. shkenca natyrore, Gjermane dhe shkenca natyrore, Shqiptare dhe Arabe të zëmë. Dere sa sociologi Shqiptare mund të ketë, e, histori Shqiptare mund të ketë, pra mund të jetë një historian për vendet tona, për Balkanin, për një një pjesë të Evropës, të azëm, e jo pa tjetër që atë studim nuk e bën një nga Afrika, të azëm, ose një tjetër nga Azia ose nga Amerika e të njashme. Dere këtë studimin në shkencës, por shalë, këtu duhet të kemi kujdes, sepse nëse është mbrojtur një tem e tjilë që fa ti së nën të bësh, i bjesë se ti ose ke për të përkëtyr, ose shumica ka për të qenë plagjat dhe kësaj i bën se nuk nuk e sjell asgjë të re. Po so që sa kemi profesionist adekuat. Ë realisht në periudhën e fundit, sidomos kjo periudha pas luftës, në gjithçka ka derivu në në të shumtën, në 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 kuantitet. Dhe në këtë rast edhe te studimet e larta e kemi kët problem që njerëzit ja kanë bërë obligim vetes që të kryjnë studimet e larta, edhe pa qenë shumë të aftë ose shumë të zotët për këtë punë. Edhe pa qenë të preferuar nga e, profesorit e tyre që ata të merën me këtë qështje. Sidomos pra lentë të thuhët e përjaçtimit gjithmonë në gzistojnë, për shamë kur na vinë studius nga fusha e politikës, pra pasit tjenë minisa, pasit tjenë në pozitat larta, atëherë registrojnë studimet e tyre të larta dhe bëhen doktora shkencash, e kjo të lëm për të sepse studiusi vërtet duhet të ketë shumë kohë që të merret me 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 çështjen e studimit. Jo rastësisht pra, një temë doktoraturës, doktoranti nuk mund ta mbrojë temën pa i kaluar 3 vite nga dita e paraqitjes së temës dhe pranimit të saj nga komisioni. Pra kur komisioni ka dhënë dritën e gjelbër, ai tek pas 3 vite mund ta bëj paraqitjen e temës. Shtrohet pyetja pse, sepse konsideron 3 vite kohë që i duhet të bëj hulumtimin e ti. Pra nësaj, thëtë se unë mund të bëj këtë brenda një viti, konsiderohet që komisioni nuk ka konstatuar mjaftushëm që kjo tem duhet të jetë e pranuar për të mbrojt titullin e doktorit ose shkallën botërore për të doktoraturës. Pse? Sepse kënë njeri pra e ka zjedh një tem, jo pse është më talent, por që tema ka mund të studiohet ose të në të botë materiali për më pak se se tri vite. Kështu që njerëzit janë shumë të të të, të interesuar të dinë, këj ministri si mund të doktoroj gjatë periullës sa ishte ministrë kur këtyre as nata nuk jo mi se mos lasin për ditën. Për punët që i kanë në detyrat që i kanë në rolet që i kanë e ku ata gjenë kohë që të mërën edhe me shkencë apo vall e porosisin diku që të merret me shkencë e këtë ta bëjnë e tij. Pra, e, kjo është ajo thënia e famshme e e publicistit e, shqiptar nga Ma Maqedonia e Veriut, Kim Mehmeti, i cili thotë bëm shumë doktora e pak shkencëtar. E morëm shumë titull, titull i shkencor, hajde tash pak edhe të mësojmë. Pra, ka ironizuar shumë, por në fakt ka e, E ka, e ka prek realitetin tonë që vërtet njerëzit të këne shumë janë dhe në masë këtyre e, studimeve dhe kanë produar kuadrët që në një farforme apo tjetër e kanë degradu e, edhe vetë studimin e, e lartë akademik e, edhe e, e kanë humë besu shmerin, pra që ti sot e, nuk mund të ndihë shumë komod e, në, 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 në thyrën e tishë këndësore që, që e, e ka për fushat të, të ndryshme. E kjo fatkesisht edhe tek edhe edhe në fe, edhe tek xhollarët oh. këtë fenomen e kemi, pra që e e kujtoj në vitin e, 1995 Kosova ka pas 60 të diplomuar e, me fakultet në fushat islame. Ndërkaq sot në vitin 2022 kemi e, sigurisht 60 doktor shkencash në fushat islame. E, a është përparim? është përparim, por a ka kuantitet sa të duash? A ka doktora shkenca shë e, nuk mund të e, ndihesh krenar me, me shkencen që bët e, shumë, shumë ka të tilë. Nuk, nuk them se ka e që jenë për e shdim, po ka shumë të tilë. Dhe edhe, edhe në fakt edhe e në praktikë se shumë prej këtyre doktorave nuk janë shumë në në pah, nuk janë shumë të ekspozuar, nuk janë shumë të nuk po them vetëm në atë pjesën e legjërimit, sepse njëri sa më akademik që është në legjërim ka më pak ndoshta edhe ndjekës, sa më më kundërta të jetë ndoshta ka më shumë ndjekës, po nuk nuk dua të bëj kësimatje, mm -hmm. sepse në të gjitha ka rregulla dhe ka përjashtime. Por sidoqoftë jetë nuk vërehet se një institut shkencor, për shembull, në katër të bashkisë islame është i drejtuar, i udhëhequr, por edhe i janë angazhuar doktorët e shkencave, kjo edhe për fajin që bashkisë islame nuk i ka dhënë shumë e, orientim të mirë atë instituti, por edhe këta doktor po pse nuk bën në institute private të cilat kanë të drejtë të bëjnë që dijen e tyre, bagazhin e tyre dhe gjërat të tilla të ngjashme të ti shfaqin dhe të jenë në dobi të njerëzve. Po që thatë se kemi shumë profesionit, por shtruhet pyetja se është gjendja më e mirë në sferat të ndryshme të jetës? Jo, nuk është gjendja më e mirë. Ne, por shamu, mërë gjendjën e ekonomisë, por shamu. Po. Ne kemi shumë ekspertë të ekonomisë, por nuk kemi shumë asi që në mësojnë, ose mësojnë qeverinë, po. ata që i kanë kompetenca në dorë që të bëjnë brenda 4 viteve një zhvillim E, ekonomik, por shalën të, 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 të f... aspektit shumë profesional, shumë stabil e, e të njashme. Ne për shalën mund kemi shumë kamuflime në këtë drejtim. E, nuk është në tash vetën politika, sepse shken starët, shpesh angon se njërës të politikës nuk nga përfilin ose nga marin, për këshiltar, por nuk i dëgjojnë fjallë tona, nuk i përfilin, shtërot pytja fjallë të kujti dëgjojnë ata. Në, në bas të kujt ata punojnë. E, me fjalë tjera, ku janë institutet e juja, ku janë reagimet e ju, ku është akademia shkencave, e, që në shumë vende, pra fjalën kryesore edhe për gjërat e, me krucialet të shtetit, edhe për vendime politike, i, i ka akademia, pra politikanë zxedhen, u dheqin, por nëse akademia në vendet saktuar e jep një mendim ndryshe, dryshe, atëherë, a mendim është që për fillet dhe a mund të del në referendum të votohet e jo propozimi i një partije politike por këtu tani nuk nuk e kemi këtë mhm po. këtë fat. Po do është bastarduar tregu me studime të tilla, po thjesht është bërë një trend ndjekja e këtyre studimeve. Ëh që është bastarduar dhe vetë hapja e shumë kolegeve dhe pastaj mundësia për të doktoruar dhe po regjistrimi me të njohurshëm ose me vija të caktuara politike, pra jo jo me arritje, jo me afinitete, jo me me dijet të caktuara, e ka bërë që kjo të, të të degradohet dhe të të kemi pra ata që thash doktor të tillë të cilët nuk janë në gjendje t'ia besosh e, një studim, një hulumtim të fushës nga a, ai i cila ka ardh ose në cilën ai ka doktoruar. Dhe kjo është premierim edhe për këtë në fakt ankohen vet e, vet profesorët universitar, sidomos ata të, të vjetë që janë që e, titu i shkencori kanë më më merit dhe janë më më dinjitës në, në atë fush. Ata kanë prodhuar kolegë, pra kolegë, i ora si shpo a them, e them, që e din mirë se nuk, nuk, nuk është nivelli tyre në nivelli në duhur, nuk është pra thiri atyre shkencore vërtet ndërkomtare, botërore e, e, e të njashme. Po, sa so po respektohet etika e profesioneve të tila pas universitare? E, nuk e di, e, nuk, nuk di përveç e, aspektit të etikës është edhe, edhe aspektit i ligjeve, për shamull e, ka vendet të caktuara që titulli e shkencor mund të merët. E ke fituar një dit, por nuk ke qenë gjendje që të prodhësh në fushën që ti je përcaktuar ose e, je njërë si ekspert, pra nuk ki vepra të tjera shkencore, nuk i botimet të tjera, nuk i hulumtime të tjera, nuk i angazhim tjetër dhe e, ajo që ka qenë djetë e ti nuk do të thotë që është dhe sot dhe mund të merët e, e drejta por qenë e, doktor shkencë për shamu. E, kjo nuk kanë dëgjuar ndo njerë që i kanë dodhur dikuj e, në vendin tonë. Ta zëmë një shemë shumë të thjeshtë, një njeri mund të ketë gjitha kategorit e, e, e përfunduarat të vazitjes, pra jo vetëm si shofer amator, për kategoria B që e quajmë, por e ka edhe për vozëtes profesionale si kamion, autobus, kamion me dy prekolic, që i themi me dy rimorkio, me shleper mm -hmm. të ngjashme, për të kategoria D E. Po. e mund të ketë pra të gjitha këto kategori e, në patent shoferën e ti. Mirë po, a duhet në gjdo djetë vjetë ta riportri patentin e shoferit që të djetë gjendja të ishën dhe sepse e, ka mundësi që a të dëmtohet brenda kësaj periude, dhe dëmtimi ti e, e bënd që të mos jetë jafë për të drejtu asë veturën, se lërëmë po. për shambull autobusin më lëtarë. Dhe në testimet që a i një pas një, ka periude kohore, për shambull në moshtë, nuk e di sa, kanë 60-70 po. vjetë, u ati në mënyrë automatike, edhe nëse është në gjendit mirë shëndetsore, i mërët të drejta për të drejtu kamionet, kamionet e mdhej, autobuset me ultar e por nuk i mërët të drejta për drejtu veturën e ti personale. Andaj, do të mund të, të, të mërë i kry krasim parafërsesh dhe mm. dhe të ishin në një në një drejtim të tjil që njerëzit që mund të kënë një titull du të prodhojnë dhe t'ja shohim hajrin. Pra, uh, thash edhe njerë, qoftë familia ka kontribuar që ajë të jetë doktor shkencë dhe i kanë shpenzu diku një 20.000 euro të zonë për të, qoftë uh, shteti ka sponsoruar ose ka, ka dhenë burs që ajë të doktorej, e, themë se du t'i kthej ato parat, t'ashtë jo në stilin e paras, jo të borgjit, por t'a kthej në kontribut shkencor në fushën që jemi edhe për shembul, atë që unë do të doja, mm -hmm. e, me doktorët e shkencave islame, të dinim mirë fili sot se a kemi të dhejtë po të mirë me kriptovaluta apo s'kemi të dhejtë. Shumë të jeshtë. Kjo, kjo i duhet, po jo nuk e kam pasur këtë tem. Ti nuk e ke pasur këtë tem, sepse kjo tem nuk ka qenë gjaldë para 10-20 vite u ku kur ti ke diplomuar, por ti ke afinitet shkencorë dhe ti e mm -hmm. meritor që këtë ta bësh ose për shembull nga fusha e mjekësisë. Edhe dy vite e më shumë pas shfaqjes së Covidit, të mos dim shumë për të ose të mos dihet mirëfilli se se çfarë duhet të bëj e çfarë duhet të mos bëj në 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 gjendje të tillë, pra i bie nuk është në nivel të duhur shkenca për të e, hapruar me nevojat e njerëzve që kanë. Po, o cila duhet të jetë në dërgjegja jonë para një përgjegjësia kur marrëm një titull të tijlë? Ajo që të bën interesant të duket njëzit e, disa për e tyre dhe kanë dëshirë që të thirë me, me titull shkendësor. Kjo do të ishte e, përgjegjësi. Edhe hafizi po. i kuranit, pra të tithuat hafiz, edhe gjithë se cilit edhe hoqës të tithuat mund dhe të gjashme pra do të të ndihen përgjegjës për atë që ata thirrën nëse dikush të ka vendos emrin, të ka emërtuar në gjati dhe Muhammed, dikush tjetër nga respekti me vëndë të ka thonë hojgjë, ose profesor, ose doktor, ose alim, ose të njashme, arsuetoj e këtë emër që të tashme ka mund të bëhet e, sikur të jetë emër i përveqëm i, i joti. Dhe jese ka gjenerata që e, hafizit të Koranë që ne i themi hafiz, hafiz, po ka fëmijë që nesër mendon se ti vërtet e ke emrin Hafiz, do nuk e din se ti je Hafiz në gjatit, ta zëm, e jo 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 vet në gjatit, për shembull. Me mm. fjalë tjera, këto epitete në kuptim të kësaj ti meritojmë dhe të dihet se ne edhe për këto do të japim llogari para Zotit. Po të falenderoj shumë që ndodh kopë shikuesit tan. Mendoj shofshi falenderoj edhe për ju për ftesën. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të emisionit të sotëm. Ju falenderoj që na ndoqët dhe bashkëmiro pafshin.